Në këtë studio kemi qenë bashkë kur kemi deklaruar që kryeministri po qeveris në kushtet e një grushti shteti, apo jo, ka asimiluar parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Pse nuk flitet sot që si ka mundësi që kryeministri nuk i ka 92 vota? Pse është ai aq i sigurt që këto 92 vota do t'i arrijnë parlamentin e Shqipërisë? Atëherë kemi të bëjmë atë që kemi thënë më herët, që parlamenti është një farsë, parlamenti është fasadë, ata deputet që sot janë kufoma politike dhe patëricat kryeministrit po do akaparohen dhe mund të votojnë për shkarkimin e presidentit të Republikës Shqipërisë Ilir Meta. Deputetët e ashtu quajtur opozita e re, apo jo? Pra kemi një kryeministër i cili po shkon në, duhet thënë, si një çmendur drejt një shkarkimi të presidentit Republikës, i cili është institucioni i fundit që ka mbetur pa u asgjësuar në këtë klim politike shqiptare dhe drejt zgjedhjeve, duhet thënë që mund na çojnë deri drejt një konflikti civil. Pra, edhe presidentin që e kishim deri diku, duhet thënë institucion dhe garant kushtetutës, kryeministri kërkon ta shkarkojë. Nuk merret ai me çështjen e përgjimeve që i kanë nxjerr gazeta më e madhe europiane, apo me shkrimet që kanë qenë një dyzim, ka shkruar Kanadaja, ka shkruar Holanda, kanë shkruar gazeta tjera kundërshtare të Bildit në Gjermani kundër kryeministrit Rama, por ai po vazhdon me planin e tij ogurzit.